Protezat ortopedike ofrohet tashmë të rësisht falas edhe në Spitalin Rajonal të Fierit. Në këtë mënyrë, qytetarët që kanë nevojë për këtë shërbim nuk ju duhet më të shpenzojnë para për t'i bler vetë materialet, por ato ofrohen falas dhe me një cilësi tepër të lartë. Kjo ka qenë deklarata e bërë nga ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj nga Spitali Rajonal i Fierit, ku u takua me mjekët ortoped të këtij spitali. Edhe në Spitalin Rajonal të Fierit ka filluar prej disa javësh ofrimi i protezave në spital. Brenda aty ku jetë shëndetësor, sigurisht falas pa pagesë që ne ofrojmë spital, tashmë edhe protezat, qytetarët nuk kanë nevojë të shpenzojnë para për t'i bler vetë siç kanë bërë deri më parë, me kosto që shkon edhe deri në 3 milion, apo të shkonin në struktura spitalore private, por mund t'i kryejnë operacionet në Spitalin Rajonal të Fierit. Nga ana e tij, mjeku ortoped në Spitalin Rajonal të Fierit, Elvis Sota, u shpreh se kjo është hera e parë që Spitali i Fierit ofron implante të tilla. Unë punoj prej 5 vjetësh në Spitalin e Fierit si mjek ortoped dhe për fatën mirë kjo është hera e parë që neve kemi implante të tilla, të cilat janë cilësia më e mirë në treg, dhe të thënë kështu, si për neve, për pjesën e punës, për veglat që përdorim, si për pjesën e pacientit, pasi janë goxha më të leta dhe goxha më të absorbushme dhe pa probleme. I gjithë ky shërbim ofrohet falas edhe për pacientët e Spitalit Rajonal të Fierit.